në Shqipëri shumica e djathtë e kryeministit Sali Berisha dhe opozita socialiste e drejtuar nga Edi Rama arritën sot një marrëveshje për realizimin e reformave të nevojshme që do të përshpejtonin procesin e integrimit evropian të vendit. Palët rënë dakord të nisin menjëherë punën për reformën zgjedhore, të ngrenë një grup pune për ndryshimin e rregullore së parlamentit, si dhe të shqyrtojnë dhe miratojnë sipas një kalendari konsensual brenda marsit ligjet me 3 të pestat. Marrëveshja duket se është fryt edhe i trusnisë Brukselit. Pak ditë më parë, në një letër dërguar kryeministit Berisha dhe kryetarit socialist Rama, komisioneri i zgjerimit Shtefan Fyle i nxiste palët për të gjetur një zgjidhje pikërisht për çështjet mbi të cilat u ra dakord sot. Njofton Armand Mero nga Tirana. Ndonse e pabuj parlamenti shqiptar duket se mbylli sot një kapitull të gjatë dhe të vështirë të një krize mbi 2 vjeçare. Shumica dhe opozita i dhan udhë një procesi që do duhet të kalojë domosdoshmërisht përmes bashkëpunimit dypalësh. Hapi i parë i madh u hodh me miratimin në konferencën e kryetarëve të ngritjes së Komisionit të Reformës Zgjedhore, të një grupi pune për ndryshimet në rregulloren e parlamentit, si dhe të një kalendari për miratimin e ligjeve me 3 të pestat. Komisioni i Reformës Zgjedhore do të ketë një përbërje të barabartë mes palëve nga 5 antarë secila, ku demokratët 3 vende do t'ia lënë aleatëve të tyre, ndërsa socialistët i lënë një vend, aleatit të vetëm që përfaqësohet në sallë Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut. Grupi i punës për ndryshimet në rregulloren e parlamentit bazuar në atë të Parlamentit Evropian do të jetë prej 4 vetësh edhe këtu me përfaqësim të njëjtë 2+2. Për ligjet me 3 të pestat, e cila ishte në të vërtetë çështja e mbetur pezull, palët gjetën një kompromis. Ligjet për të cilat ka më pak kundërshti do të kalojnë deri brenda 3 javëve të ardhshme, ndërsa të tjerat si kodi penal apo gjykata administrative do të përfshihen dorëtorës në kalendar 3 javor, me angazhimin që ky proces të përfundojë brenda marsit. Ndërsa kryetari i grupit socialist Gramoz Ruçi nuk shfaqi ndonjë entuziazëm të veçantë ndërsa foli për 3 pikat e marrëveshjes. Sigurisht me Kosovë. Kryetaria e Parlamentit Josefina Topalli nga ana e saj u shpreh se kjo ishte një ditë e shënuar për parlamentin. Me miratimin unanim të konferencës së kryetarëve, sot është vendosur të nis puna për zhbllokimin e asaj situate që ka penguar për më shumë se 2 vite procesin e integrimit. Unë të paktën sot dua të harroj debatet e 2 viteve dhe të përgëzoj partitë politike parlamentare për vendimet që kanë marrë sot në konferencën e kryetarëve. Sot të gjitha palët kanë marrë përsipër përgjegjësinë që u takon. Në arritjen e kësaj marrëveshje, e cila u negociua për një kohë të gjatë mes përfaqësuesve të 2 palëve, ka peshën e saj dhe trusnia e Brukselit. Pas rrëzimit për të dytën herë radhazi të kërkesës së Shqipërisë për statusin e vendit kandidat, drejtori i përgjithshëm i zgjerimit Stefano Sanino erdhi 2 herë brenda një muaji në Tiranë. Vizita e tij e fundit ishte javën e shkuar, ndërkohë që më parë komisioneri për zgjerimin Shtefan Fyle kishte nisur një letër kryeministrit Sali Berisha dhe kryetarit socialist Edi Rama. Rinisja një pune konkrete për 12 prioritetet kyçe, përfshirë këtu edhe përmes përfundimit dhe miratimit në parlament të planit të veprimit, krijimit të 2 komisioneve të posaçme parlamentare që do të punojnë për rregulloren e parlamentit dhe legjislacionit zgjedhor, dakordësi mbi një kalendar të diskutimeve dhe miratimit në parlament të legjislacionit kyç, të gjitha këto mund të përfaqësojnë një pikë të vërtet kthese për Shqipërinë, shkruan zoti Fyle. Me marrëveshjen e sotme vendit mund t'i hapet një dritë e vogël shprehse për përshpejtimin e çështjes së statusit të vendit kandidat. Nuk përjashtohet mundësia që këto zhvillime të vlerësohen në dhjetor nga Këshilli i Ministrave të Bashkimit Evropian, i cili mund që edhe t'i kërkojë komisionit të hartojë një opinion të ri në mars dhe jo më në vjesht për Shqipërinë. Edhe në letrën e tij zoti Fyle, ndërsa kërkon nga palët që të lëvizin me shpejtësi, lë të hapur një mundësi të re ndonse pa marrë asnjë angazhim konkret. Ndonse do ta konsideroja jo realiste mundësinë që Shqipërisë t'i jepet statusi i vendit kandidat në fund të këtij viti, unë jam po aq i bindur se një veprim i shpejtë e i vendosur nga ana e forcave politike shqiptare në kontekstin e një dialogu konstruktiv dhe domethënës mund të ketë një efekt pozitiv në mënyrën se si Këshilli do të vlerësojë mundësitë që Shqipëria të bëjë progres në ecjen përpara drejt Bashkimit Evropian, shpreh komisioneri Fyle. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.